Unë e Bylbyl Breqani ngutshim ka pak shkit për me vjedh burekin. I ngutshim shkit me na granatu ata me na gjujt, edhe ushtarët mu mshefe na merre burekin edhe shkohom mshefe dikun e hajshim njesin, hajshim 2 ditë në atë burek. Derisa na tha Hysem Berisha ata ç'ka po tham. Me bëm i ngutsa dhe i herë shkita kur djen ta bureki tha kam jo vratë dyve. Azizin unë e kam njoft qysh kur kam qenë në shkollë të mesme në Prizren. Azizi ka qenë konduktor autobusi me një agjencion se nuk më kujtohet tash. Do në mushka akoma më jo, shumë më madh se unë Azizi. Po, shumë më madh, ka burr i vjetër. Ka pas rreth 40 atëherë. Po ne na ka shumë trim. Po, me juve po. Edhe unë e kam njoft si fytyr, konduktor ka qenë kur s'kishim parë s'na merke, si në Zancna, kur s'kishim s'na merke, thotë hajtë s'ka gale. Edhe ka ardhur Azizi aty. Kur ka ardhur Azizi, ka nejt disa ditë në vit frontit, ka pas të lashë me shpinë. Ka pas shumë problem me shpinë. I bllokoi shpinën, nuk mundej me lëviz. Edhe ka shku ka fol Veseli me ta. Ka shku Vesel Neziri ka fol me ta dhe e sheh Veseli se s'është s'bën, ato vjen Veseli te unë kam qenë shumë afër me Hysem Berishën. Jam qenë tash më thon krahu i djathtë, e thot ai. Unë po tham jam qenë shumë afër me ta. Edhe ka ardhur Azizi, ky Veseli ka folur me mua, tha dokta, kështu është puna me shtan, thash. Okej. Kam shku te Azizi, kam folur me ta. Ç'a din ti me babër burr, thash, ç'a din. Tha nuk du mu largu, tha du me nej këto, tha du me vazhdu, po diçka tjetër, tha çka? Tha di tha me qit burek. Jam tha furragji, tha di me qit burek. Di me qit burek mira po. Shkova te Hysem Berisha, thash komandant hen, thash ç'është çfarë punë me ta, thash burek po di ka me qit, thash le të shkon në kuzhinë burr me burek na ban. Tha po, tha veç a din, tha na pshton. Edhe disa ditë na hangën burek të mirë për Azizit. Bile ka histori kjo punë. Kur na vike bureki, unë e Bylbyl Breqani ngutshim ka pak shkit për me vjedh burekin. I ngutshim shkit me na granatu ata me na gjujt, edhe ushtarët mu mshefe na merre burekin edhe shkohom mshefe dikun e hajshim njesin, hajshim 2 ditë në atë burek. Derisa na tha Hysem Berisha ata ç'ka po tham. Me bëm i ngutsa dhe i herë shkita kur djen ta bureki tha kam jo vratë dyve. Me dyve tha jo vratë. Se o dike se najna te bo. Ja më boll. Shkojmë mas disa ditëve në bazë në tresh i thoshim na, Hysem Berisha kish punë edhe unë shkova me ta. Kur shkojmë, ka qenë aty Xhafer Gashi, është konë Rustem Berisha, bile është konë një kru, Rustem Berisha është konë t'i la t'u rru. Njënën anë të fytyre se ka parru, anë tjetër i patmet parru. Xhafer Gashi më duket të konë anë të gjuni aty, nuk e di sakt kush janë konë, po e di se Xhafa u konë, Hysem Berisha u konë edhe në tjetër në anë. Edhe ndërkohë, na granatojnë nihet granata. Tash veshi jam ish mësu me fishlimat e granatës, se disha parafërsisht, ja qëllojsha forca ku kamera. Edhe ndërkohë e kam njën fishlimin Azizi në kam të më thonë dhe merri cigare. Unë se kam pi dohanin as sot as atëherë. E kam një granatën të fishlu edhe në moment kam rënë tukë. Kam rënë qëllimisht në tukë. Edhe i kam bërtit Azizit bjerë. Ka ra granata por, bam, ka ra granata dytë, edhe ka pas një pauzë pak sekundëshe, jam qunë kam, e kam prek veten, se mendua si më ka kap dikun, e kam prek veten këto mongët e këmishes. Mo isha unë e fasha gaza, mo isha në mongë të këmishes. Edhe e kam pasë ma ka prish mongën e këmishes. Fati jem, se s'm ka rrug mu, ka rrug ata. Edhe kam një Hysem Berishën të bërtita o ma vrau dokin. Ka menu që të ka rrug ty? Ka menu se më ka vrau mu, se unë rashën tukë. Menja ti se më vrau mu. Edhe unë sepse Hysem Berisha e shkon plagos. I shkon plagos në ball. Që të qenë ball. Tash ti këty në trive, e gjenerata o treja, kur ti thush është plagos në ball, thot ai ka vyt me dek se kur ta gjuish di kanë kompjuter në ball aty me të filla, din. E nuk e din se mund është edhe më u plagos në ball, mund është u plagos gjithkund edhe mund është pështu. Hysem Berisha i ka pas ato copa deri tashvë, nuk e di ai ka eka se ka ek. A janë kon copa të gurve, janë kon copa të granata, ata nuk e di. Edhe e kish mlu gjak i fytyrën e tina. Ai nuk sheke. Edhe bërtiti të madhe. O ma vrau dokin, o dokin ma ka vrau. Ma ka vrau dokin. Edhe jam kthy, kam shku te aja, kam friq, kështu që ballin e kam nu një fashën, kështu i thash, gjallë jam. Tha ku je, më ka shajt. Jo më ka shajt, më ka bërtit. Ku je, thash, që edhe mirë boll, ina kthy, kur jam kthy, e kam pa Azizin, e kish marr granata, i kishin këtu edhe kish dal mas kreje që ka. Në sy, po. Në sy kishin edhe kish dal mas kreje. Hala u kanë gjallë, edhe ina munu e kina marr me tërheq me Hysem Berishën. Kur kina marr me tërheq me Hysem Berishën, na kanë gjujt granatën tjetër. Unë e majsha kam pas një pancir, edhe kam hek pancirin, mja nu Hysem Berishës për me. Se ai s'pat pancir. Mja nu Hysem Berishës me pshtuaj, se unë isha ushtara, ish pak më ndryshe. Unë e mendojsha se ai s'do të më vrau, s'do të më plagos. Ai do të më vazhdu, unë më vraun subaj kenami. Një ushtar më pak e më shumë, nami subaj. Edhe ja kam nu kët pancirin për me, u kthym ka kështu ç'është Hysem Berisha. Ka kështu zar ka thonë mend veta ky budalla, jemi mend çaj të vao. Edhe mirë boll, ka thonë mbaj thash vesh komandant. E ka vesh, e kina bajt Aziz Tolën me çupërpjet për me dorëzu te time kadria. Doktoresh tim ja ka marr mas partin dorë. Po kur kina dorëzu na te timja veç Azizi u kon besoj se u kon veç i rap, para.